إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Falënderimet janë për Allahun gjellëshe e nuhu. Zotin ton falënderojmë prej ti ndihim, falje dhe mështetje kërkojmë. Ato njëri të cilin e drejton Zoti, askush nuk mundet ta humbas. A njëri që humbet rrugën dhe vetën e ti, askush tjetër, veç Allahu gjellë gjelaluhu nuk mundet ta drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë. Përveç Allahu Gjelle Shenuhu që është një dhe është i pashoq, dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi Zotit dhe është i dërguari i ti i fundit. Të nderuar besimtar dhe besimtare vlezër dhe motra, Allahu Gjelle Shenuhu thot në Kur'anin famlart, duke ju drejtuar atyre që quhen besimtar, atyre që kanë besuar në Zot, duke ju thënë, mos u tregoni dobët, mos u dobësoni, mos u bëni të pashpres, mos u mërzisni, ju jeni superiorët me kusht që t'jeni besimtar. Lezër dhe motra, besimtar dhe besimtare, gjdo njëri, gjdo musliman, nëse sot i hedhë sytë për të parë gjendjen, aktualitetin, panoramën në të cilën jetojnë muslimanët, me të vërtetë, që sot jetohet një situatë dhimshme. Sot ka dhimbje, sot ka vuajtje, pse jo ka dhe këputje shpresash dhe pesimizëm. Po të shikosh gjendjen e muslimanve, ke për të parë se popujt të tërë u ngritën për liri, me shpresë për të parë një ditë më të mirë, por kjo shpresë gati-gati u varrose gjallë, me zjarr dhe me hekur, për të kthyer dhe njëherë aty ku ishin, ndoshta edhe më keq se aty ku ishin. Sot po të shikosh gjendjen e muslimanëve do të shikosh me dhimbje se mes tyre nuk ka harmoni, nuk ka vllazëri, por ka përçarje, ka moshkueshmëri, ka gabime dhe padrejtësi, pse jo ka dhe krime, të cilat bëhen ndaj muslimanëve dhe ndaj jo muslimanëve dhe fatkeqësisht bëhen me emrin e fesë. Sot po të shikosh gjendjen e muslimanëve ke për dëgjuar ofendime, akuza të padrejta nda njerëzve që ja duan hajrin si muslimanve dhe jo muslimanve, por këta njerëz konsiderohen të rrezikshëm terrorist apo më shumë se sa kaq, pra po të shikosh një panoram të tillë me të vërtet që është e dhimshme. Është kohë e vështirë, ndoshta pa egzagjerim, është koha më e vështirë në të cilën kalojnë muslimanët. Për balë kësaj situate, është natyrshme që njeriu dobësohet, se njeriu mbi gjitha është i dobët, ai se ka forcën tek vetja, por e ka tek diku tjetër. Për balë kësaj situate, mund të ketë dhe pesimizëm, mund të ketë këputje shpresash, mund të ketë tërheqje, mund të ketë dorëzim. Për balë kësaj situate, dashakeqësi, ai që nuk ja do të mirën muslimanve, ai qesh, ai knaqet, edhe i thot të tjerve, a e shikonin çfarë gjendje kanë arritur këta. Pse janë musliman, prandaj kanë arritur në këtë gjendje. Prandaj, Zotin Kur'anin famlart, në kam mësuar të lutemi, o Zot, mos në bëj fitne, mos në bëj sprov për ata që nuk besojnë. E sprov, e din ti se kur bëhemi për ata që nuk besojnë, kur arrim me një situatë shumë të palakmushme që thot, jo besimtari, shqyqyr që nuk isha musliman, se po tisha dhe unë musliman, do isha borë si këta njërës. Për balë kësaj situate, për balë kësaj dobësie,
pse jo dhe tërheqje dhe pesimizmi, a është e drejtë të dorëzohemi, a është e drejtë të tërhiqemi, a është e drejtë ta ulim kokën, ta mbyllim derën e shtëpisë e të themi deri këtu pas ka qenë kjo punë, qof vetën time, fëmijët e mi dhe punën time, pastaj për gjëra të tjera le të bëhet çfarë të bëhet. Kjo nuk është e drejtë. 1000 herë nuk është e drejtë. Kjo nuk lejohet. Nuk lejohet as me rregullat e dynjas dhe nuk lejohet as me rregullat e fesë. Pse nuk lejohet me rregullat e dynjas? Sepse në këtë dynja çdo njeri që ka hall kërkon zgjidhjen e hallit të tij. Çdo njeri që ka një dert kërkon një derë ku të hyjë ta zgjidhë dertin e tij. Ai që ka një smundje, sa ti thonë se ka një doktor i cili ka bërë derman dikujt, me vrap shkon atje. Parati merë borgë, le tjetë sa tjetë largë. A njëni i cili kërkon fëmi, asë njëherë si këpët shpresat. A njëni që kërkon fitoj, asë njëherë si këpët shpresat. A i që kërkon tjetë kampion, a i stërvitët punon, nuk dorëzohet nga humbja, po thot inshallah një dit, do të fitoj e do të bëhem kampion. Me regullat e dunjas njëriu nuk dorëzohet. Atëherë, pse ne si musliman, qoftë dhe me rregullat e dunjas duhet dorëzohemi përballë kësaj situate. Kjo me rregullat dynjaje, ndërsa me rregullat e besimit e kemi haram dhe e kemi të palejueshme të dorëzohemi përballë një situate të tillë. Pse? Sepse besimi provohet dhe ai që provon besimin nuk jemi ne, por është Zoti i besimit, është Allahu Gjellëshanuhu. Kur ti thua unë besoj në Zot, besoj në ato që ka në dorë çdo gjë, ky Zot të provon. A je i sinqert në këtë fjalë? Fjala La ilaha illallah Muhammedun Resulullah është fjala më e rëndë, po ti vendosen qijet dhe toka dhe çka brenda tyre, në njërën krahët peshores, e në krahën tjetër, vetëm kjo fjalë, kjo ka për borgë të ngrej qijet dhe tokën e tjetë më rëndë se sa ta. Por kjo fjalë provohet. Edhe ai që provon këtë fjalë është ai Zot për të cilin ne dëshmojmë, duke thënë nuk ka Zot tjetër, nuk ka forcë tjetër veç Allahu Gjellëshanuhu, edhe nuk ka profet fundit mas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ky Zot ja ka vendosë borgë vetës e ti ta provoj besimin e besimtarit. A menduat, thot Zoti, se unë do t'ju lej, ju të thoni nemi besimtar, edhe nuk do të provoheni, kam për t'i provuar juve, si që provova ata që kanë qenë për para jush, derisa të dalë në pah, kush është i sinqerti, edhe kush është ai që ka gënyer vetën e ti dhe ka gënyer tjerët. Lezër dhe motra, ne në surën më të madhe të Kur'anit, e ku Kur'ani është libri më i madh i Zotit, ka një ajet, i cili thot, Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. O Zot, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm ty të kërkojmë ndihim. Ky është ajeti më i madh i Kur'anit. Kur'ani është libri më i madh i Zotit, i 4 librave dhe gjithë librave hyjnor. Dietarët thonë, këtu është sekreti i besimit. O Zot, vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihim, vetëm ty të mbështetemi. Dhe Zoti i provon njerëzit, besimtarët, a me të vërtet, vetëm mua madhuroni dhe vetëm prej meje e prisni ndihmën dhe fitoren, besimi provohet. Kush është besimtar, është provuar, do të provohet sa të jetë kjo jetë. Prandaj me rregullat e besimit, me rregullat e fesë, nuk është e drejtë të dorëzohemi. Kjo që po ndodh sot, është një provë, një provim të cilin e bën Zoti i gjithësisë, dhe ai e din se e bën provimin e kur e bën provimin e tij. Me rregullat e besimit nuk kemi drejt dorëzohemi, pasi ka fitore, ka dhe humbje, ka gëzime, ka hidhrime, ka ditë bardhe, po ka dhe ditë zeza. Kur muslimanët në betejën e Uhudit humbën, dështuan, u plagos dhe u rrezikua jeta e profetit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të gjithë mas betejës ishin të shokuar dhe thanë, enna hadha, nga na erdhi kjo punë, a seni besimtarne, pse Zoti na qoi në humbje? Zoti tha, por kur fituat në Bedër, pse s'ja bët pyetjen vetës tuaj? Ka fitore në Bedër, ka humbje në Uhud, do të ketë prapë fitore të tjera. Kjo është një pjesë e ndeshjes. Në këtë pjesë nuk janë mirë muslimanët, por ndeshja nuk mbaron këtu. As me rregullat dynjaje,
dhe as me rregullat e besimit. Nuk e kemi drejt të dorëzohemi se po t'ja bësh një analizë të shkurtër kësaj që po ndodh sot mes muslimanëve. Kjo është nga dora e muslimanëve. Sebepi kryesor jemi ne, janë gjunahët tona, janë sjelljet tona, janë veprimet tona. Kjo është nga drejtësia e Zotit. Zoti nuk bën pa drejtësi. Dhalika bima kasabat aydikum. Kjo është për asaj që kanë fituar duar tuaja, që keni bërë ju, gjunahet tuaja, punët tuaja ju kanë sjellë në drejtë. Bile sta dini diçka tjetër, thot Zoti. Ai është i mëshirshëm, se po t'ju gjikonte me çfarë meritoni ju, do ishi shumë më keq se sa kaq. Prandaj vëllezër dhe motra, përballë kësaj situate, është haram dhe 1000 herë haram të dorëzohet besimtari, të tërhiqet e thot këtu mbaroj çdo gjë. Mirë, është e drejtë që nuk duhet dorëzohemi, por njeriu kërkon zgjidhje. Ku është zgjidhja? A ka zgjidhje? A ka ditë më të mirë? A me të vërtetë do të ndryshojë për mirë gjendja e muslimanëve? Zgjidhja është në tre fjalë, është në tre çelësa, është në tre sekrete. Çelësi i parë e ka emrin durim dhe qëndrueshmëri. Çelësi i dytë është shpresa dhe optimizmi për të ardhmen. Çelësi i tretë është puna, mundi dhe përpjekja. Do të mundohem shkurtimisht të flas për këto tre çelësa, të cilat unë quaj çelësat e daljes nga situata në të cilën jemi. I pari quhet durim, quhet qëndrueshmëri. Çdo gjë provohet, çdo gjë duhet të durojë, dhe po nuk durojë, edhe mallin që zduron ne e hedhim, është skarcur, nuk bën ai mall. Por kur njeriu kalon një situatë vështirë, kur njeriu ballafaqohet me një erë që është e fortë, shumë e fortë, që shkurt prej vendi, Zot na ruaj në rast tërmeti. Zot na ruaj kur ania tronditet apo avioni apo mjeti në cilin ti ke hypur, po lëkundet fort. Çfarë bën ti? Ti kapesh fort. Mundohesh të durosh, kapesh për diçka e më të fortë. Situata në cilën ne kalojmë sot është situatë lëkundjesh, luhatjesh, të forta, shumë të forta. Janë shumë era të forta që po fryjnë mbi muslimanët. Ajo që duhet bëjnë muslimanët është të durojnë fort, të rezistojnë, të qëndrojnë dhe me lejet Allahu Gjellëshanuhu do të kalojnë të situata. I erdhen profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur ishte në Mekë, një situatë shumë të vështirë, i shihte vëllezrit dhe motrat e tij, të keq trajtoheshin, nuk kish forcë të ndihmonte këta njerëz. Nuk keq trajtoheshin se ishin njerëz këqi, as se kishin vjedhur, as se kishin bërë punë këqije, thjesht se ishin besimtar. Shumë sprovoheshin. Kush prej tyre u vra, kush u plagos, kush u ofendua, me në krye vetë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. I erdhen disa musliman prej atyre që nuk po e përballonin dot situatën, me në krye një musliman, një sahabi që quhej Habab ibn Eret. Ai kish vuajtur shumë, është ndoshta nga sahabët që ka vuajtur më shumë se të tjerët. Erdhen e gjetën të shtrirë në hijen e Qabes dhe i than: ja Rasulullah, a nuk jemi në rrugën e drejtë? Po, tha. A jemi besimtarë ne? Po, tha. Apo mundohemi për mirë? Po. Atëherë pse nuk lutesh për ne? A se shikon gjendjen tonë? A se shikon ku kemi mbritur? Thonë që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, si që ishte i shtrirë, u dukë se u mërzit, u dukë se u zemrua dhe u ngrit, edhe i foli këtyre njerëzve dhe tha: o njerëz, ata që kanë qenë për para jush, për Zotin kanë vuajtur më shumë se sa ju, deri në atë gradë që merë një besimtar, edhe i thuaj: o do heqish dorë nga besimi, ose ne kemi për borgjë ta vendosim sharrën në mesin e kokës tënde, e do të ndajmë dy pjesë, o hiq dorën nga besimi, ose trupin e kënë dy pjesë. Edhe ai thot: nuk hiqte dorën nga besimi i tij. Vallahi do të vijë një ditë që Zoti do ta përhap fenë e tij. Do të jeni të qetë, të sigurt, s'do të keni probleme për t'u falur. Do të shkojë gruaja e huaj, do udhtoj nga filan vend në filan vend, nga Hadramauti në Sanaa, zona shumë të largëta në atë kohë dhe shumë të rrezikshme. Do të ketë frikë vetëm Zotin. Edhe ujkun se mos i ha delet, Zot ketë më frikë tjetër. Por tha: ju keni një problem, ju nxitoheni. Ju doni sukses dhe fitore pa ju provu Zotin, pa duruar. Ai na ka të reguar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për një tjetër histori,
për kohë të vështira në cilën kanë kaluar besimtarët. Në Kur'an është një sure që flet për një histori të dhimbshme, Ashabul Ukhdud, ata që u futën të gjallë në gropat e zjarrit. Në këtë histori thuhet se prej njerëzve që do të hidhej në zjarr, se ishte besimtare dhe nuk ishte dorë nga besimi, ishte një nën, e cila kishte në kraharor një foshnjë për gjiri. E çfarë dhimbje ka nëna për fëmin, e din vetëm nëna. E çfarë dhimbje ka për foshnjën që është për gjiri, e din vetëm ato që janë në këtë gjendje. Tani, njerëzit për para saj, njëri mas tjetrit ju thuhej, ose largohën nga besimi, ose do të digjesh në zjarë dhe në zift. E ata nuk largoheshin nga besimi, u afrua radha të kjo nën. Shikon të djalin, apo vajzën e saj, foshnjën e saj, du t'a linte jetim. Kush do t'a ushqen të këtë fëmi? Por mendon të besimin, edhe ndoshta me vetën e saj thoshte, atë bëj sikur kam hesh dorë nga besimi, për hatër të kësaj fëmije. Në këto momente të kësa jo hezitonte, Zoti i dha mundësi të flasë kësaj foshnje. Është një nga tre fëmijët në histori që kanë folur, që ku kanë qenë foshnja, i tha, o nën, duro, që ndro dhe rezisto, ti e me hakun, ti e me drejtën, ti e me të vërtetë. Mos hiq dorë nga besimi. Ne sot kemi nevojë për dikë që na thotë duroni, që ndroni dhe rezistoni, si jeni në rrugën e duhur, në rrugën e drejtë, do të kalojnë të retë zeza, do të kalojnë të vështirësi, lumë për ata që duruan dhe mirë për ata të cilët u tërhoqen, nesër bëhen pishman, por ndoshta nuk do të ketë vlerë. I lutemi Zotit siç lutej Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur thoshte, o Zot, o ti që rrotullon sytë dhe zemrat e njerëzve, rrotulloje zemrën tonë fenë drejt. O Zot, o ti që i forcon zemrat e njerëzve në kohë vështira, forcoje zemrën tonë në rrugën e të vërtetës, në rrugën e besimit. Ky ishte çelësi i parë, vëllezër dhe motra, durim, qëndres dhe rezistent derisa të kalojnë këto kohë vështira. E dyta është shpresa tek Zoti, optimizmi për të ardhmen. Pa shpresë asgjë nuk bëhet. Po të mos ekziston të shpresa, askush do të provon të ilaçin, askush do të duron të dhimbjen, askush nuk do të hynte në operacion. Po të mos ekziston të shpresa, nuk do të ngrihej shtëpi mbi shpinën e kësaj toke, sa askush si ka gëzuar gjithmonë, të gjithë vdesin me shtëpi të ngelen. Po mos ekziston të shpresa, nuk do të investon të prindi ka shumë për fëmijën e ti, duke e ditur se shumica e fëmijëve nuk jashtë problem prinderve të tyre. Po mos ekziston të shpresa, nuk do të bësh zbulime, shpikje dhe gjërat të mëdha në këtë tokë. Por shpresa i shtyn njeriu të shikoj gjithmonë për para, gjithmonë me optimizm, ndoshta bëhet më mirë. Ne si njerëz kemi nevojë për shpresë. Si musliman kemi nevojë për shumë shpresë, për 1000 herë shpresë. Pse? Jemi besimtar. Edhe ti je besimtar, do të thotë ti je njeriu më optimist që ekziston mbi shpinën e kësaj toke. Çdo të thotë ti besosh Allahu xhelleshanu, ja keni bërë ndonjëherë vetes këtë pyetje? Do të thotë besosh tek një Zot që është ala kulli shay'in qadir. Ai ka ndonjë çdo gjë, ai bën çdo gjë, nuk i merr leja askujt. Edhe dikujt mos i pëlqejë, let mos i pëlqejë se çfarë vendos Zoti, do të bëhet. E ti këtij Zoti i beson, këtij Zoti i lutesh, atij Zoti i bien sejdë. Çdo thot besosh tek Allahu xhelleshanu, do të thot besosh tek një Zot që të furnizon aty ku sta merr mendja, ta zgjidh problemin aty ku t'janë mbyllur gjitha dyert e dynjas. Do të thot që i fal gjunahet tuaja sikur të jeni si shkuma e detit, edhe për këtë Allahu nuk pyet asnjëri. Të besosh në Zot, do thot të besosh fort, shumë fort ama tek shpresa, të je shumë optimist, më optimisti i gjithë njerëzve tjerë, kur të gjithëve ju lëkunden zemrat, ju mbyllen dyert, ju nxihen syt, ti je më optimisti. Pse? Se je besimtari, i ai që është i lidhur me Zotin, i plot fuqishmi, i larti, i cili çfarë të don ai bëhet në këtë tokë, edhe nuk del asgjë nga komanda e Allahu xhelleshanuhum. Shpresat, lezër dhe motra, nuk duken kur je rahat. Kur jesh, kur është njëri u rahat, kur është i qetë, nuk ka nevoj me të folë për shpresën, por shpresa duket në ditë vështira. Dhe sot, muslimanët jetojnë ditë vështira. Shikoni profetet e Zotin Kur'an. Kur janë treguar optimist,
kur e kanë patur shpresën më të madhe, kur kanë pas momentet më të vështira. Shikoni Jakubin a.s. atë profet që humbi dy djem, njëri mas tjetrit, u sprovua të dy djem të ti, kur e humbi dytin, kur të gjithë jo a merë të mendja se këtu a ju u këput në mes, a i tha fëmive tje, shkoni dhe kërkoni u vlezrit tuaj, mos i këpus një shpresat prej Allahu Gjellëshanu, se vetëm jo besimtari e këput shpresen të këzoti i gjithësisë. Momentin më të vështirë, a i ka shpresen më të madhe. Kur e pati më të madhe shpresen Musaj a.s. kur për balti ishte deti, e masti ishte faraoni me ushtri, kur bene Israilët i thanë, ja Musa inna e le mudrekun, na kapën, na shkatruan, na e prishën jetën, ti u bore shkak që në nëzore pre ati, ishi më mirë ati, atëherë tha, kella inna me aje rabbi se jehdin, kur, nuk ndodhë kjo, me mua është zoti im, a i do të mjapi një rrugë zidhje, kur e pati më të madhe, shpresën Jusufi a.s. kur ishte në burg, shifi gjithë profetët më ratë, kur e pati shpresën më të madhe, Jubi a.s. kur arriti kulmin e smundës e ti, kur të gjithë ju larguan, tha o Zot më ka rënë një hall, a thua se Zoti nuk e din të hallin e ti, ti e mëshirues i mëshiruesve. Kur e pati shpresën më të madhe Zekeria, ku ishte shumë i madh në moshë, donte fëmijë, po si kishte dhënë Zoti fëmijë, me rregulla dynjaje nuk bëhej fëmia në atë moshë, por i tha Zotit, o Zot, mos më lër vetëm, mos më lër pa trashëgimtar, ti e mëshiruesi i mëshiruesve dhe i trashëgimtari më i mirë. Në momentet më kritike, profetët e Zotit kanë patur shpresën më të madhe, por në shembullin më të madh, ku e kemi? E kemi tek profeti ynë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai është profeti i shpresës, ai është vetë shpresa, ai është dërguar për shpresë. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ty të kemi dërguar vetëm mëshirë për gjithë botrat. Çdo të thotë mëshirë, shpresë. Shpresë për besimtarin, për jo besimtarin, për njeriu, për kafshën, për drurin, për çfarë të ekzistoj. Ai është mëshira dhe ai është shpresa. Ai e donte shumë optimizmin, e donte shumë shpresën. Dhe kur dikush i thoshte unë kam emrin i fort, luftë apo zemrim, ja ndronte, ja bënte ti e shpresë, ti e paqe, ti e gëzim, se e donte më shumë shpresën se sa dënimin dhe hakmarrjen. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur viziton të një cmur, ai mund të ishte në shtratin e vdekjes. Nuk duke që ka gjasa të kthehet ky njeri më në jetë. I thonte Labe Salek, tahur inshallah. Do bëhesh më mirë, pastrim inshallah. I jepte shpresë, i jepte gajret këtij njeriu, se njeriu në atë moment ka më shumë nevojë për shpresë asnjëherë tjetër. Kur i than, pse nuk i mallkon këta njerëz, të cilët nuk kanë lënë gjë pa bërë kundra teje? Thoshte jam dërguar shpresë. Nuk jam dërguar në mallkim. Unë shpresoj që prej fëmijëve të këtyre të dalin besimtar. Dhe ashtu ndodhi me të vërtetë. Prej fëmijëve të këtyre që nuk lanë gjë pa bërë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dolën besimtar shumë të fortë. Në qytetin e Taifit, në cilin ai është goditur me gur, është ofenduar, është rrëzuar nga deveja, kur ju tha, pse nuk lutesh kundra tyre? Tha jo, tha, inshallah një ditë do dalin prej këtij vendi besimtar. Në ditët më të vështira, në cilat kaluan muslimanët mas i ndroj jetë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, prej atyre pak që qëndruan besim, ishin besimtarë të ri të Taifit, ata që babalartë e tyre kishin borë shumë të zezën dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pse? Kishte shpresuar për këta njerëz. Ai ishte profeti shpresës. Pse ju të rëgoj shok vetë vetë për një person i cili kishë vrarë 99, kërkon të shpresë të këzoti, por dikush i tha nuk ka shpresë për ty e vrau dhe ato i bëri 100. Pse u atërgoj këtë histori? Për të kaluar kohën, për të thënë këtyre njerëzve asë njëherë mos i këpusni shpresat tek Allahu Gjellëshanuhu. Ky ka qenë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në momentet më të vështira, a ishte njeriu më me shpresë, më me optimizëm. Kur e ndoqën nga Meka, u larguan nga Meka veti dyti, a i dhe Ebu Bekri, ishte person non grata, kërkohej koka e ti me 100 dhe, kërkohej të kapej profeti, të vareja, të ekzekutohej, apo talëshin me të, edhe si shpërblim kishin dhe 100 dhe, për kokën e njëriut më të mirë, që ka kryuar Zoti gjithësis, të kësa i po esen shkretir, pa mështetje, përveç se një personi dhe Zoti në gjithësis, dikush e ndik nga mrapa, i kupton gjurmët, kë njëri që e suraka, ishjo besimtarë,
e ndiqte profetin Muhammed a.s. për të marrë 100 ve. Jo se ishte, kishte i natë ndaj ti, por thoshte, të marrë Muhammedin të qoj të koreshet e unë marrë 100 ve, unë marroj punë të mija, ata marrën punë të tyre, nuk më intereson një tjetër. Mentalitet tregtari pa besim. Kur u afrua ky tregtar, Zoti i dha atij disa shenja që ti se prek dot këtë njeri, se ky është profeti i Zotit. Atëherë, mas tre herësh ku kali i tij zhytet në rër, i thot: "Eleman ja Muhammed Eleman, kërkoj mbrojtje prej teje o Muhammed, nuk të bëj keq." Afrohu i tha profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Është njeriu që në këtë moment është shumë i dobët. Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me rregullat dunjaje s'ka asnjë fort. Afrohu i tha: "O Suraka, po sikur një ditë ti të veshësh bylyzyqet, gjithë xhevahiret margaritare që ka për të lënë Kisra, Ibn Hurmus, perandori i Persisë, në atë kohë, perandori një prej superfuqive të kohës." Ai i hapi sytë dhe tha: "O Muhammed, e ke fjalën për perandorin e Persisë?" Po tha: "Ti premtoj unë ty në këtë moment bylyzyqet e atij njeriu." Kaluan vitet, ndroi jetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ndroi jetë dhe Ebu Bekri. Erdi koha kur qeveriste Omer ibn al-Khattabi, u shlirua Persia, u hapën thesaret e Kisras, u nxorën me rrypa, me gjerdane, me xhevahire, me bylyzi, çfarë kishte lënë Kisra, dhe ata e kanë pas qef shumë pasurinë. Shumë i kishin qef xhevahire dhe stolit. I morën këta dhe ja quan Omer ibn al-Khattabit. Kjo është pasuria që ka lënë Kisra. Ai Omer ibn al-Khattabi kishte dëgjuar premtimin që kishte dhënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Tha mathirni Surakan, ishte i vjetër, po ishte gjallë, akoma ishte gjallë, e majti Zoti gjallë që të realizohi premtimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ja veshi vetë Omer ibn al-Khattabi gjithë stolit e Kisras, edhe i tha: "Dil dhe shëtit në rrugët e Medinës, që ta shofin njerëzit, edhe fëmijët, se si Zoti e qoi në vend premtimin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që stolit e mbretit Kisra ja dha Surakas, të gjati, të holli, të ziu të arabëve." Si i tillë ishte, i gjati, holli dhe i zi. Edhe shëtiti në për rrugët e Medinës. Në momentet më të vështira, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka pas shpresën më të madhe tek Zoti i gjithësisë. Kur ka thonë do çlirohet Jemeni? Kur ka thonë do çlirohet Egjypti? Kur ka thonë do çlirohet Stambolli? Atëherë, kur ai dhe shokët e tij, më falni për shprehen, nuk kishin siguri të kryenin nevojat e tyre personale. Ishin të rrëzuar nga të katër anët. Në kulmin e frikës, a i kishte shpresën më të madhe. Në betejën e Uhudit, do t'ua them dhe këtë histori. Në betejën e Uhudit, në betejën e Hendekut, u rrethua Medina nga 10,000 jo besimtarë. Numri më i madh që ishte mbledhur ndonjëherë, ishte ftohtë, nuk kishin ushqim. Nga mas ishte fisi i çifutëve që nga momenti në moment mund të tradhtonte. Përballë ishte një ushtri me 10,000 persona, muslimanët ishin shumë të trembur. Shumë të lodhur, ishin të raskapitur, nuk kishin çfarë vishnin, ishte aq ftohtë. Në këto momente, kur kishte frikë, edhe besimtari ka frikë, edhe ai ka panikë, edhe ai ishte i dobët, por asnjëherë se kput shpresën tek Zoti i gjithësisë. Në këto momente të vështira, erdhi dikush dhe i tha profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Ja Rasulullah, na tradhuan çifutët." Fisi çifut do të na mbronte nga mrapa, që kishin bërë marveshje me ta, me shkrim, na trathuan. Kur u dëgjua kjo fjalë, ata që ishin rreth rrotull u trembën shumë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i tha disa prej shokëve të vet, atyre që ishin të mençur, tha: "Shkoni dhe nuhasni, a me të vërtet kanë trathuar marveshjen dhe beslidhjen? Edhe në qoftë se e kanë trathuar, kur të vini mos bërtisni, ma thoni mua me isharete, që ta kuptoj nëse kanë trathuar apo jo." Ata shkuan, verifikuan, e panë që me të vërtet ashtu ishte. Benu Kurejda, fisi çifutëve, me cilë ishte bërë aleancë që do të ruajnë Medinën, kishin tradhtuar dhe kishin bërë marveshje mas shpine me Kurejshet. Erdhen dhe i than një isharet, një shenjë, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i than: "Merre vesh që në kanë tradhtuar." Në këtë momente, si shtregojnë ata që kanë qenë prezent, profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam uli kokën e ti, në qëndroj pak i tilë, e ngrit kokën dhe tha: "Allahu Ekber, ebshiru bin Nasr." Zoti është i madh. Ju jap myshde përfitore. Myshden përfitore ti jep në këtë moment, në kulmin
kur t'janë gjithë njerëzit kundra teje, sepse në atë moment janë put gjithë shpresat nga njerëzit, ka ngelë vetëm Zoti i gjithësisë. Kjo është, atëheri përgëzon përfitore, dhe pastaj Zoti me formën e tij i ktheu 10.000 ushtar, ju futi panik të merë në zemrat e tyre, i përmbysi qadrat dhe kazanet e tyre, i kënde vetë e tyre, pa u derdhë asë një pik gjaku, mbaroi luftë. Në këto momente, më të vështirat e momenteve, ka përgëzuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Lezër dhe motra, ne jemi pasuesit e këti profeti. A ishë profeti fundit, nuk ka më pejgamber mas ti. A i ka thënë për umetin e ti, hajri, mirësia, është tek unë dhe tek umeti ti i im, sa tjetë kjo jetë. Derin ditën e kiametit, do të ketë hajrë në umetin tim. Shala hajri ti vazhdon, dhe imi prej hajri të ti, Zotin na e forcov zemra tonë, na e forcov besimin tonë, na bëf njëra që kanë durim të madhë dhe shpres të madhë tek Zotin gjithësis. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Vlezër, motra, besimtarë dhe besimtare, ju fola pak për durimin, ju fola dhe për shpresën dhe optimizmin që duhet kemi tek Zoti i gjithësisë, por për cilën shpresë flasun? Unë nuk flas për atë optimizëm, për atë shpresë e cila thot ulu, rahato se këto puni ka në dorë Zoti i gjithësisë. Jo për atë shpresë, thot, ne jemi besimtarë, s'ka për të na humbë Zoti. Se të paktën më të mirë se të tjerët jemi, se nuk bëjmë gjunahe sa që bëjnë të tjerët. Nuk jemi për atë shpresë e cila thot, s'ke pse lodhësh ti, pse mërzitësh ti. Shenjat e kiametit po afrohen, shumë shpejt vjen Mehdiu i pritur, shumë shpejt zbreti Isaia alayhiselam dhe i vjen fundi jo besimtarëve, i vjen fundi kësaj bote. Unë nuk flas për këtë shpresë. Pse? Kjo nuk është në dorën tonë. Se kemi në ndorë, themi, ka për të ardhë kjo, ka për të ardhë ajo. Kjo është ndorë të Allahu Gjellëshanu. Unë flasë për një shpresë tjetër. Shpresa që të ftojnë në punë, në mund, në lodhjen për pjekje. Masi të bëjsh të bepin, masi të mbillish farën, t'japish maksimumin që keti, e të thuash shpresa tani është tek Allahu Gjellëshanu. Unë flasë për shpresën që pati Merjemja, nëna e Isait a.s. kur në momentet më të vështira, në momentet e lindjes, tha, si kur të kisha qene vdekur, mos kisha lindur fare, i tha Zoti i gjithësis në ato momente, mos u mërzit, mos i këput shpresat, por luje pak trungën e palmës, kam për të ranë hurmat fresta. Tani, me të gjitha logikat, sa forës kishte kjo grua, në momentet e dhimbjes të lëvizte ato që quhet trungu i palmës më i vështiri për të lëviz. Burrat nuk e lëvizin dot. Sa mund ta ketë lëvizur trungun e palmës Mirjemja alayhis? Ajo nuk ka lëvizur trungun e palmës. Ajo ka bërë sebepin, ka bërë urdhin që i ka dhënë Zoti i gjithësisë, pastaj palmat, hurmat kanë rënë me urdhër të Allahut xhelleshanu. Kjo është shpresa për cilën flasun. Shpresa kur ta bësh sebepin, pastaj ti mbështetesh Allahut xhelleshanu. Kur erdhi dikush dhe e pyeti profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nga ke ardhur? Tha nga filan vend. Me çfarë ke ardhur? Me deve. Ku e pas ke deven? Sa aty do lidh. Jo, tha e kam lënë të lirë se jam mbështet Allahu xhelleshanu. Jemi bërë besimtar, tani jemi mbështet Zotit. Shko lidhe deven, tha, pastaj mbështetu Zotit të gjithësisë. Kjo është shpresa që do të ketë një musliman. Shpresa jonë është shpresa për cilën ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nëse në dikush për jush ka marrë një dorë një fidan, do ta mbjell atë. Në ato momente po bëhet kiameti, po pati mundësi ta mbjell fidanin, le ta mbjell atë. Ky fidan nuk i reziston dot kiametit, apo jo? Nuk je fruta se po bëhet kiameti, ama sebepin duhet ta bësh. Le në kiametin se ke ti në dorë. Çka ke ti në dorë? Fidanin ke në dorë. Mbjell fidanin. Kjo është në dorën tënde. Kiameti është në dorën e Allahut xhelleshanu. Kjo është shpresa, pra shpresa me mund, me lodhje, me djersë. Kur ta shoh Zoti umetin Islam që i bën të gjitha mundësitë, mundohet të jetë në hajër e ndryshon Allahu xhelleshanu gjendjen, sa i ka thënë nuk e ndryshon Zoti gjendjen tuaj derisa ju të ndryshoni gjendjen që i keni ju mes njëri tjetrit. Fundja fundit, vëllezër dhe motra, ajo që këtë vërteton është puna. Edhe Zoti prej nesh kërkon punë. Wa kul i'malu. Thuaj o Muhammed, thuaj muslimanëve, punoni. Punën tuaj ka për ta parë Allahu xhelleshanuhu
Du ta shof Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, du ta shofin besimtar dhe gjithë njerëzit. Kur ne të punojmë, kur ne të lodhemi, kur ne themi o Zot kaq patë mundësi, maksimumin e bëm me lejet Zotit të gjithësisë, do të ndryshoj situata jonë për mirë. E lutem Allahun xhallashanu edhe një herë që Zoti të na japë durim, që ndryshmëri në këto situata të vështira, mjaft vështira në cilat kalojmë, të na japë shpresë dhe optimizëm për të ardhmen dhe të na bëjë për atyre që bëjnë gjithë maksimumin e tyre dhe masi e bëjnë atë, i mbështeten Allahu xhallashanu dhe presin fitoren dhe zgjidhjen prej këtij Zoti. E lutem Allahun xhallashanu të na tregojë rrugën e besimit siç është ajo dhe të na japë forcë ta ndikim këtë rrugë. Na e tregoj rrugën e keqe të mos besimit, si që është ajo dhe të na e forë i largohemi kësaj rrugë. Zoti na ruajt në kohë vështira, në kohë fitnesh, na i ruajt zemrat tona, mendjet tona, e ruajt lidhjen që kemi me njëri tjetrin, mos na bëv Zoti sprov dhe fitne për ata që nuk besojnë. O Zot, bëje të sotmen tonë më të mirë se sa djeshmen, të nesërmen tonë më të mirë se sa sotmen, ahiretin tonë më të mirë se sa dynjan tonë. Allahumma amin, amin. آمين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم ربنا أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك واختم لنا اللهم بالشهادة في سبيلك اللهم عزنا بالإسلام وعز الإسلام بنا يا رب العالمين اللهم آمين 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 الحمد لله رب العالمين نابني الله تزياتن باك زوتنا برانوف تجيذ واقيم الصلاة